titull të rinj veprash që mbajnë autorsinë shqiptare. Kjo gjë bie në sy apo afrohesh në vitrinat e librarive të qytetit të Durrësit, botime të reja që i shtohen koleksionit të pamatë të hapësirës më të dashur për adhuruesit e librit. I pari që tërheq vëmendjen në shlibri Mos e lër dashurin të ik, që vjen nga psikologja Mirela Sula, autore të mëparshmit Mos e lër mendjen të ik. Ky libër na ndihmon të kuptojmë vendin që zë dashuria në jetën tonë. Gjembi dhe Trënda Filat është libri më i ri autores dursake Ismet Eselmana Eleba, që na sjell historinë e një vajze të përdhunuar në vitet e diktaturës, e cila përveç tmerrit të kaluar, duhet të përballet edhe me opinionin publik që e quan fajtore. E ndërsa shkrimtari i njohur Fatos Kongoli risjell për lexuesit historinë e inspektorit Sabit Kurti, i cili në prag të pensionit ngarkohet me detyrën që të shmang vrasjen e një personi VIP në një hotel me emrin Elsinor. Këto ishin titujt e rinj edhe për këtë javë në vitrinat e librarive të qytetit të Durrësit.